Të ndëruar shikues, rikthyem në pjesën e personalitetit të ditës dhe kemi nderin që sot në studion ton sërish të na nderoj me prezencën e tij. Ai është aktor ndërkombëtar, por me origjinë nga Tetova, Flamur Ali. Përshëndetje Flamur dhe mirëserdhe. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që gjithmonë na nderon me prezencën tënde. Kam përshtypjen që sa je kthyer nga Gjermania dhe na ke ndëruar sërish në çesh pjesë e misionit ton. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Ka ardhur nga Gjermania për ndonjë projekt konkret këtu tani në Tetov ose konkretisht vetëm për një pushim të shkurt? Për një pushim të shkurt edhe skijatem ka shapka. Kondre e diellit. Kondre e diellit. Ke shumë shoqëri, shumë miq në Tetov që realisht të duan shumë, mbas edhe ja vlen që pak më shpesh të vish edhe ti vizitosh. Nuk ka vetëm punë e shoqërisë, familjes edhe vendlindjes, duhet pak vendlindjes duhet më harru, e kështu që vi me gjithë shpirtin, me gjithë zemër. Vim pak si shpesh më duket. Kur janë tiketet e aeroplanit lirë, vi ma shpesh, ma shtrejt, jo. Po, të flasim për punën dhe veprimtarinë tënde fillimisht. Kemi ndonjë projekt konkret që pritet ta realizosh tash shpejt, që është përfolur shumë roli yt në atë projekt? Po, është e vërtetë është një rol gjerman, gjërimet janë në Gjermani dhe është një rol shumë i vështirë dhe kam pasur shumë kritika prej shqiptarëve. Sepse ke rolin e prithit, më duket atë. Po, prithit, po. Dhe unë nuk i dhënohem, se kritika është një gjë e mirë, po mendoj që edhe shikuesit, fansa duhet ta kuptojnë që një aktor duhet të kthejë çdo rol, edhe nëse është doktora, profesora, priva, nuk e di çka. Kështu që, por ajo më jep më shumë energji. Kur fol dikush për ty, do të thonë je interesant. Kur s'fol, nuk je interesant. Keni filluar me xhirimet e këtij filmi? Po. Keni filluar. Kur pritet të përfundojë? Mendoj edhe 2 muaj e krym. Si e ka emrin, si titullohet filmi ose? A guxoj ta them? Në qoftë se juve nuk është ekskluziviteti ju i. Gjermanisht i thonë Tatort. Tatort, po. Dhe bëhet fjalë për një grup aktorësh, besoj të gjithë gjerman. Po janë do aktorë të famshëm, edhe disa aktorë që e kanë kryer tash fakultetin, kështu që jemi një tim shumë i mirë dhe përbashkë me njëri tjetrin shumë. A ke të vështirë rolin në këtu? Kur realizova skriptin, mendova që është me të vërtetë një rol i vështirë, por kur e ki regjisorin dhe asistentet e mira të ndihmojnë, kret në rregull deri tash. Zakonisht atë kanë përkrahur regjisorët, aktorët e tjerë, meqense je shqiptar, por megjithatë nuk është se dallon, theksi nuk dallohet fare, sepse kam parë disa sekuencat e disa filmave, gjermanishtën e flet shumë bukur. Është e vërtetë gjermanishtën e kam mësuar, kam shkuar me 11 vjet në Gjermani dhe e kam mësuar shumë shpejt. Është një gjuhë shumë e vështirë, por gjithçka është e mundur dhe gjermanët më akceptojnë. Ato e dinë se jam shqiptar, normal, unë nuk thom se jam gjerman, jam shqiptar dhe krenojmë që jam shqiptar, po më respektojnë shumë. Po edhe të ndihmojnë, të përkrahin edhe gjatë roleve të cilat i ke. Po, edhe ato më përkrahin mua edhe unë ata. Keni bashkëpunim, besoj. Po, shumë mirë. Përveç këtij projekti duhet ndalem pak edhe në një projekt tjetër që pritet të realizohet në ditën e pavarësisë së Kosovës. Me 17 shkurt. Po, me 17 shkurt mbahet një koncert në Hamburg dhe e ka organizuar një tetovar, Armendit, faleminderit shumë për organizimin dhe jam une si stand-up comedy dhe moderator me Sinan Hoxhën dhe me Shyrete Belulin. Kështu që mbahet me 17 shkurt, po, këtij muaj shkurt, orën 8 në mbrëmje në Hamburg. Për ditën e pavarësisë së Kosovës. Ditën e pavarësisë së Kosovës, po do të thonë një koncert familjar. A organizohen shpesh këtu koncerte, për shembull për vjetorin e Shqipërisë, për Kosovën? Kohën e fundit janë organizuar shpesh, gati çdo muaj në Gjermani. Po mendoj që është një ide e mirë, kështu që të bashkohemi shqiptarët, mos ta humbim njëri tjetrin. Po, vetëm se ju personalisht vini shpesh, e theksuam pak më herët në Tetov edhe keni një lidhje shumë të afërt me edhe me shqiptarët. Po megjithatë kur realizohen këto koncerte, këto manifestime atje, është pak nostalgji, a çmalleni mes vetë shqiptar me shqiptar? Në shqiptarët, shembul, isha në gusht, në Amerikë, dhe normal aty shumë isejnë Amerikanë, ku pe di qka, por kur e shesh shqiptarin, prap tërheqës e shqiptari, është prap gjaku shqiptari, prap i joti, ADN-ja, diktohet, kështë që edhe këtu më vjen shumë mirë kur ndihmojmë njëri tjetrit dhe ja qoj mirë, se prap shqiptari për shqiptarin mendoj është për herë, ku ka shqiptar, është mirë. Sigurisht. Përmendë pak më herët në moshën 11 vjeçare ke shkuar për herë të parë në Gjermani. Po. Dhe pastaj fillove më njëherë shkollën, mësove gjuhën edhe?
Me njëmet veçari, kam shku në Gjermani, u kanë vështirë në atë kohë se kur s'din gjermanisht me mësue, pa pandime, pa asgjë. Por, kur do njëri gjitha i bon, fillova me shkollën, gjuhën gjermane, dhe gjitha në regullë. Pasi si fillove me të merresh me aktrim? Filmi parë, cili ishte? Si ishin hapat e parë? Hapat e parat ishin, kanë thirë në klasën e 9 në Gjermani në teatr, edhe unë ishim kështu i marrushëm. Edhe thash, sti, shkova në teatr, lujta edhe e pash pak që mendova që kam talentin, edhe mës nëjë me kalimin e kohës, u regjistrova në fakultet në Berlin të aktrimit dhe e bënë fakultetin. A kishte ndonjë profesor, le të themi ose mësues që për herë parë zbuloi talentin për aktrim te ju ose e zbuluat për vetvetiu duke? Mu vetëm mund ta them që profesori, docentët më thoshin se unë tregoj drejt me kalimin e kohës mendojsha se nuk është kjo bashkë për mua me aktrime, e ishte edhe fakulteti i vështirë. Ato thoshin flamur që kokën lufto, motivojshin, ma ipshin energjin. Edhe, kërë më thoshin ato ashtu prap një energjin, mbrëmje të vike si shumë mirë, edhe më snaj, thash, okej, okay, pse ta bëjnë këta, mës ta bëjnë unë. Edhe më snaj pak me i natë. Edhe thoshin që ki potencial për aktrim. Edhe kjo më dimoj që sot jam aktor. Po, pa dyshim. Po, me gjithat edhe një shtetë si Gjermania të ka përkrahur, besoj, të kam bështetur edhe që ka arritur këtu ku je. Të flasim edhe për një rjetë të brendit të veshjeve, të cilën blusë e kedhe ti veshur sot. Të flasim pak edhe për këtë pjesë, përveç pjesës aktrimit, ja dhe diçka e re në karjerën tënde. Jam të punuar që një vjetë në këtë brendin e teshave dhe produktojmë në Istanbul. Edhe do të shesim prej me datë 24 mars në Gjermani, edhe do të ketë një event si një koncert me shumë njërës të njohur, po edhe njërës normal, tani kretë jemi njërës, edhe mendoj që do të ketë sukses, shpresojmë. Do të bëhet hapja solemne në atë ditë, apo? Po, në Düsseldorf. Kështu që ata të cilët, ata shqiptarë në base që dëshirojnë të vinë, le ta dinë që me 23 dyrti kanë hapur mars, po mund të jenë pjesë e hapjes solemne për të parë ndoshta edhe brendin e ri të cilin flamuri e sjell në treg. Bravo. Edhe unë do të jem aty me gjithë ato kolegët e mi, kështu që shpresoj të vinë shqiptarët. Megjithatë kemi parë disa fotografi kohën e fundit në Turqi, konkretisht në Istanbul. Ka të bëjë konkretisht me pjesën e veshjeve, të cilët do të pritesh së shpejti të ketë. Si thash edhe më herët, prodhimi bëhet në Turqi, në Istanbul. Edhe këtu më kanë ndihmu disa shokë shqiptarë që më thuashin shko në Istanbul atje i ke materialet e mira dhe kam shkuar atje, kam hulumtu, kam këqyr, jam interesuar edhe aty u bë prodhimi. Edhe pastaj tani do të thënë. Se na turqit, na dhe turqit shqiptarë me turqin jemi gati njëjtë. Kuptohemi. Megjithatë, po megjithatë përmendëm pak më herët ato hapat e parë në këtë drejtim, pa ka pasur ndonjë, le të themi aktor, të cilin e ke pasur apo vazhdon ta kesh preferuar? Ose ka shumë, do të thënë. Çdo aktor e ka vlerën e vet. Për mua çdo njeri e ka vlerën e vet, e ka atë talentin e vet, atë potencialin e vet. Por unë e respektoj çdo këngë prej aktorëve, por një karakteristik ose një karakter i aktori duhet me konë që me konë modest e jo me ndje madhë. Kjo është me rëndësishme në çdo profesion, realisht. Në çdo profesion, unë mendoj që modestia e bën një njëri shumë matë interesant sa. E kupton? Dhe unë ju përgëzoj sepse ju këtë veti realisht e keni. Këtë kemi parë edhe gjatë kontaktit që keni pasur edhe me njerëz të tjerë, kështu që është dhe ja vlen për të përgëzuar sepse zakonisht kur arrim një nivel, të themi, të suksesit, fillojmë pak që të. Po unë këtë nuk e kuptoj sepse nuk e di çka e di njëri, dikush është aktora, profesora, doktora, tona, krejt njëmi njerëz. Neve vetëm na dyllon profesioni. Çka është mendje madhësia? Mendimi jam është dikush që është mendje madh, nuk arrit shumë në altë. Zakonisht duhet që është durat për njerëz, mendje madhësia është një durat për njerëzit të cilët, në base nuk janë atë shumë sukseshëm, po militat e shfrytëzojnë këtë tipar, ose këtë ves që të duken pak më shumë në publik. Përveç kësaj në Hollywood kemi parë disa fotografi tjera. Kemi ndonjë projekt, ndonjë risi në këtë drejti? Në Hollywood kesh në gusht në 8 muaj dhe kam kaluar shumë mirë deshta ta vizitoj Hollywoodin, se s'kam qenë asnjëherë, kështu në Amerikë, New York kam qenë, po jo në Hollywood. Dhe jam habitur sepse kur mira në Hollywood atje në altë
me të kalzu drejt, Amerika është një gjë shumë e veçantë, një vend shumë i mirë, por kodra e diellit është më lezetshme se Hollywoodi. Kjo është ajo. Kam qenë vetëm ta shoh, por do të shkoj prap dhe mendoj që të bëj një projekt atje. Inshallah. Edhe në Amerikë. Në Amerikë, po. Përveç këtij projekti që tash shpejt duhet ta realizosh me këtë film, ndonjë projekt tjetër pritet të realizohet tash shpejt ose nuk e keni caktuar ende? Për momentin e kam edhe një casting në Londër dhe në Hamburg prap, dhe shpresoj që do të më marrin për rolin e ri. Po ka shumë konkurrencë, normal është. Është gjë normale. Po më gjithashtu jam shumë e bindur që aftësia të cilën ju e zotroni, sigurisht që do të keni sukses edhe në këtë casting që pritet të realizohet. Pak më herët biseduam dhe theksua që jo vetëm në Tetov, ju zakonisht kur vini në Maqedoni, vizitoni edhe Kosovën, mbas edhe Shqipërinë gjatë verës. Do të thonë, keni një farë lidhje edhe këndej me shqiptarët e Kosovës, me Shqipërisë? Unë e dajti kam të Kosovës, edhe jam krenar që jam 50% kosovar, po prap Tetovën e kam vendlindje. Edhe mendimi jam është, na kemi shku në gurbet, jo për me u knaq, po kemi shku prej Zortit. Edhe unë mendoj që vendlindjen më zbon më haru se shka ku qëkojsh, si shpja jote s'ka. Edhe unë e një vetin mas mirë ti të shpja, do me thonë këtu në, si në Kosovë, si në Shqipëri, si në Tetovë, ku ka shqiptar aty e një vetin mirë. Kohën e fundit në Maqedoni, flasim për vendin tonë Maqedoni e Veriut, është një trend i ikjes të rinjeve ose migrimit i të rinjeve në për vendet perëndimore, e konkretisht në Gjermani. Ju qysh i vogël jeni rritë dhe keni zhvillu edhe karierën tuaj pikrisht në Gjermani. Cilët faktor mendoni që ndikojnë tek ta të rritë që të largohen nga vendi? Dhe është në regull një gjë e tillë? Mu më vjen shumë keqë se unë vetë, unë jam i katunit të artësës, edhe në të tofë shumë se s'ka rini gati as pak ma, po është që normal se gjithë kush këqyrë të abonë atë perspektive në vetë, fiton të mrinë diqka, të arinë diqka, po me të kalzu drejtë edhe Gjermania nuk është ma si qka qenë. Në Gjermani do kush i merë 1.300 euro, gjysat duhet banesën me pagu, me jetu, me që familjes, do me thonë njëtë, arri këtu, a shkon atje. Po më vjen shumë keqë që asë kush nuk hikë prej vendlindjes prej qefi, po prej Zorti. Shumë keqë, shumë... Po më gjithat guri më i rëndë peshon në vendin e vetë. Ashtu është. Nëse të kanë përkrahur, le të themi profesorët, aktorët, në kohën, në hapat e parë, kur ke qenë në aktrim, sa i përkrahën ti këta të rritë që lëtë vinë në këtë drejtim, që duan të bëjnë aktorë të famshëm, që mbase dhe juve ju kanë si role model, le të themi? Po, role model, po ma... Unë me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër i përkraj, sidomos tetovarët ose shqiptarët, ku do që janë, por ka dhe njerës që edhe janë që pritojnë. Apo kuptonë, unë shoh dhe vetë këto të rritë, halomat rritë se unë, e kanë qepë shumë gjumin, pre gjumit s'ka hajrë. Kështu që duhet punë, se pa punë. Duhet dalim nga e zona e komforit. S'ke punë, s'ka pare. Qëtaj, edhe mendimi jam është, mos unë varë prej askujtë, më varu prej vetë vetës. Dhe të dalim pak si që e theksova nga jo zona e komfortit apo rehatis, nëse duam të kemi sukses. Po. Sepse sa do që të në përkrajin të tjere, prap në vetë duhet jemi ata të cilët duhet punojnë. Ti duhet me ndosh, okej, sot të jep dikush një 5 euro se ki zortë, po nuk duhet më mësu që me thonë që do ditë ma jep dikush një 5 euro. Kush të përkra është mirë që përkra, ama duhet edhe vetë me hakat pak me mri dikun. Porosia për në fund, flamur me qenë se ke agendën e ngjeshur, ke dhe disa takimet e tjera, që do t'ishte porosia për gjithë shqiptarët, le them? Për gjithë shqiptarët, shqiptarën është zemër mirë, shqiptarën është shumë një model, na shqiptarët jemi aqë të mirë që edhe sërbit i apim bukën, nuk e dum të keqen. Po prapë se prapë thamë se në shqiptarët duhet ma shumë të bashkëpunojmë, mos e kemi njën i natin tjetrit, dhe të mbështetim njën i tjetrin. E jo me i natë, prej i natit s'ka hajrë. Sepse vetëm kështu dhe të shkojmë për para edhe si kompë. Flamurën të falendroj shumë që ishe sot pjesë e emisionit tonë, e që ndave nga koha jute edhe pse agent të ngjeshur për të na nderuar edhe për të kontribuar për emisionin tonë, të jemi shumë mirë njohës edhe të dëshirojmë shumë suksese edhe në të ardhmen. Faleminderit shumë për respektin edhe juve gjithë mirat, shumë faleminderit. Faleminderit edhe njerë. Ju shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës, vazhdojnë të qëndroni dhe mtutje me ne, rikthehemi pas pak në studio.